tuba. Tuba, tuba. Tuba, tuba. Tuba, tuba. Tuba, tuba. Tuba, tuba. Qëndrim, a jem gati, se e kem një musafir ma interesant se herave tjera, e kem një musafir ndryshe që flet pa dorza, flet shlir. Mis dashtën podcastit Tuba, tuba, gazetes dhe mës, e kemi në studio, në podcast, deputetin Beg Berisha, s'po tham as deputeti i zëshëm, as i pazëshëm, se Beg Berishën e njohim tonë. Beg, mirë se erdhe, Tuba, tuba. Mirë se u gjeta. Faleminderit që e pranove ftesën, po kisha dashtë me ditë qysh ja nisë një ditë e zakonshme e Beg Berishës. Përshëndetje për gjithë ata që na shikojnë edhe këtu e marrë me knaqësi të madhe. E që është nisur në ditën, qohna prej gjumit, i laj syt edhe dhëmt edhe shkojnë stërvitje ka ora 7:30 dhe ka ora 9. Zakonisht i kem seancat ka 10 fillojnë ose komisionet, pastaj kthejna në shpe, në rohna, shkoj i kry ato punë që i kam obligim. Edhe qështu? Kisha dasht me dit ma freka kërë zuna i lesë burë. Jo mo, po nëse ka kush nëj nevoj, kështu mja shkurtu drunt me dorë, mu i mi shfridzu stërvitjet edhe bëj mirë një kësisht. Dhe më dhe i bën dy veprimet njëjtë në kohë? Po. Edhe i bën mirë dikojna? A dhe i mja shkurtu kështu. Rap, qysh se patëm një dronë që të bre. Qysh se patëm një dronë. Edhe me demonstru kështu në live, me pa edhe audienca. Sot në zënë vend, e përmende që ki angazhimin ku vend, komisionet ndryshme. Sot në zënë vend, hapsire, njëtën tonë, angazhimi në ku vendin e Kosovës. Jashtë zakoni shumë, se ka njëherë ko jenë matë njëshura punët. Sidomos me komisione, pastaj edhe seancat të zgjasin. Mirë po, mu më shumë tim nxan kohë, merë kohë komunikimi që e bëjna për qytete ndryshme të Kosovës. Jam i pranishëm në për familje, në për gëzime, në për varrime të veteranëve të UÇK-s, që tash është bo si, dhe më thonë, si shpesh për mdodhë. Më shku edhe këto nuk i lëshoj kur, dhe më thonë jem bashkë me familjarte dhe të aty në shokve të idealit, kom qef më konë pranë edhe mja u bo ndërimet e fundit, po edhe pastaj takimet ndryshme në për strukturat, aleancë edhe me qytetarë dhe në këj qytetet e Kosovës. Beke përmende që merë pjesë në përvarrimet të veteranve të UÇK-s, shokve të idealit, qysh është tash ndjenja në liri i kur ndërën jetë një shok idealit me cilin kënda logoren, kënda vijen e zjarët gjatë luftime, qëfar ndijenje, qëfar emocioni është? Une i shë si të idealit e si shok e të ides edhe kështu e përjetoj edhe me nëj luftetar që se kom gjovë, që është i nëj zone krejt tjetër, dhe më thonë e përjetoj njejt. Kështu është ndijshme, kam emocione për shemëll partje më konë në prezent, për një djallë të zotin të UÇK-s, dhe më thonë edhe mu ka dhimë të kom përjetu si kur më pakun me ta, në faktun ato e kom njoftë që tashë kom po, njerë e kom po në spital edhe më shku në barëm. E janë përjetimi në onë, është në djenë, une nuk kom qef më folë për ato rrethona për luftë në gjithherë, nuk jam disponim se na duhet më folë, mi transmitu dhe mi kalzu ato provoja dhe rinjës të në tashe poplit, po është i farëndjeni kështu që për në ngushtan. Edhe kur peqen me atë si kujdesi për ta nuk është bashkë ashtu që është duhet, respekti për ta nuk është ashtu si duhet, ka pas lëj etiketime, sharje, prej qësaj patur ma halë, si është pushtetar, prej tyre edhe që tu më kujtuhen, dhe më thonë njerëzit që i kanë dhonë gjitha për lirinë e për venin, ta është i etiketuhen e shanë pej që tyne, unë ju thonë patur ma halë. Pse bashkë patur ma halë? Pse që ashtu e në tasë, dhe më thonë të parët njerëz që s'kanë bëhë kur gjohë për venin, që menë që s'kanë pritë më ardhë me morë pushtetin,
edhe për mja u këthy që atyne që e kam pru lirin, dhe më thonë, jenë një gjallë që tashti, se këtu me që thatë prej mas lufte, na do ditë Shqipni e kemi pas, ati kështu liri e kemi përjetu, po tash përdojnë disa, që jenon për shtetë tash më nga kalzu si ka dalë njëse apeshen, u këthy Jugoslavia, nuk o bashkashtu që kini menu jë, tash ju do të më nga vetë neve që ka më bo, dhe më thonë që këj mentalitet o këthyjnë për shtetë. Me se po flasim për pushtetin, po kthehemi prapë te kuvendi. I ki ka njëherë do fjalimi interesante në kuvend, ka njëherë ju drejtu është do deputetet, për shembull një rast që po mbjen në mend tash, është kur një deputet i caktuar ju drejtua te djala apo nalësh mos më shtimëtar që aty. Çka bëhet mos më unal që ai individ kur i drejtuash në çit mënyrë? Çka ndodh? Kur gjo ja bëj vesh tapon që aty para kamera. Bash aponga. Janë disa tema, unë nuk e kom me individin, as personale nuk e kom me as njënin prej tyre. Mirë po, kur t'jom t'u e folë në i temë që me të vërtet është ndishme edhe është rëndësishme për venin tonë, e ata morën mesazha disa aty ndërhy që tash e bënë kështu, atër përbën të padërushme edhe të gërdeqëm. Me të vërtet, jom gjendje me bënë që ato si tash. A ka pas në i moment kur e keni vetën që po eskalan edhe i jetu të vetës, që ka mund është me bo në rrasë se vazhdojnë ato etiketimet e ato ngacmimet prej deputetve tjerë në kuvend? Une e kom njësë, do më thonë, karjerë në ushtri, si ushtarake, pastaj në policie. E quhet i farë loj menajimi vetë vetës. Une muj me kontrolu vetën, në shkom nevoj me eskalu për diçka që për një veprim caktuar, aty muj me majt kontrol, sot e lash. E ke pas një përshkrim shumë interesant kohë më parë që hale vazhden me ka viral në për rrjetet sociale për LDK-n, për njerëz të LDK-s. Më kishte interesu a ka ndryshuar i far përshkrimi për ta, po më kishte interesu edhe përshkrimi qyshja kishe bo edhe deputetve njerëzve mazhorancës tash edhe kolegëve opozitarë pse ju. Këta të LDK-s, ajo është kënë bo shumë virale, kështu edhe njerëzit e kanë pëlqy, po e mira e saj e pozitivja u konë që ata patën pranuat për shkrim. Dhe thonë, si do mësë të atë LDK-s, se me të vërtet ju ngonë disa të vërtet ashtë që si ka thonë kërkush, adhe për shkrimi, se ata me të vërtet duken që është. Qysh për shembull? Çashtoj. E shfrytëzoi Ibrahim Rugova, kishte një mërzitshëm me mi mor parë çati. Atje ma ka lënë amanete, ku për një. Këta tashti kjo tash nuk është simpatike. Kjo ky pushtet i ri. Tashtu është një farë lloj përzierje. E më e keq është se këta kanë njëtin e keq. Edhe këta din mu viktimizu, e din edhe mu bo agresor, edhe të njësit më shku më kajti. Kjo shumë e keqe. Din edhe mu viktimizu, edhe me gjujt me raket helës parlamentit. Dhe dy ati bojnë. Qitë segment kësha dhasht me përshkru një që shi ke përshkru atë atjirë? Te këta? Nuk muj këta... është e vështirë me... Kur kem fillu na kjo pluralizmi politike, si do mos mas lufte partit politike, kem pas kundërshtime, po me gjithat o koni farërani. O kuptu, ka iherë në këtë jargonin apo këtë metoden e dugagjinit që e përdojnë në atodave të burrav, as nuk renohen gjinja, po ka njëherë ngucën kështu, po edhe ka një farloj qëtësi edhe nuk dalin kolosekut me këto zjona. E ke mujt me bo me një shtres tjetër, ata e njerës tjerë. Asoj përket këtyne me tati, as këta zdin as mu vetë burë, as me vetë qësh jesë dhe me ta këtyj. E tash me këta është ma problem më edhe mu ngucë, edhe mu kundërshtu është problem. Nuk ka asë një grim pozitivitet, asë në asë. Kjo është e keqe. Pse ndodhë kjo, shkaku i pushtetit i fuqisë që e kanë, apo jënë vetë ti pasështë? Është arrogonë ca e numrav, tjetëra është jënë njerës që nuk ka menuna i herë që bohët deputet. Do në thonë, nuk ka që ka me kalzuaj, nuk din që shme shprej vetë vetën.
nuk din t'i as pej kohit është njeri, vish është pikë që aty. Unë i ditë e këqyrë Shanjonin, edhe t'u menuve të vetë, a është deputet, a farzavenci, e nisa me menu, a ka drejt me zavencu deputet, shumë mu pështjelen menimet. Dhe më thoë, ka prej aty në kolegve deputet, që janë qaqë aktiv, në kuvend sa që nuk i një as Beg Berisha. Ka absolutisht, ka plët, një kohë se e mikon, a di që i që që maskat. Edhe vishë e disha që du të më konë një i qenë deputeta, sa janë. Kërë je qenë maskat, i shisha të... Unë që tash jëm bindë për një unën që deputet. Resha me të më bëfe, unë të menu që nëj asistent. Vishë kërë më tha, unë jëm pektuit, jëm deputet. Edhe merë keqë që se kom ditë, po me të vërtet nuk e ditë. Po kalujmë diska tjetër. Kush kënëni ma mirë, se tre emnat që përdu mi përmend, ju kom një ty kënu. Të kom një ty kënu ty, Ganën, Ganimet e Muslion, edhe Ramushin. Mu kom një dhe... Të kom një në rrjetës sociale e pash një vetë dhe ishit kotë të i kënu një aheng. Në kërë. Në vetë, zotin Arun. Ma përpora këse i bejkotit të kotët. Se me kënua. Shtaj, kuptuat, po. Ramushi ka qef më kënu. I e monu, mi thonë monol, po badi hovës në rrësh. Ganimet e Musliu e përmene. Po. Është... Një program festive e kom një ty kënu nëse zgabaj. A o ko program? Po, nuk o konë program, po nështë a ka kënu dikun tjetër. E unë aty bashkë me do kolegë tjerë, pa ta këndua, dhe mësë me lonë vetë një kolegë, se janë njësi, ajo vishë vetë nuk bashkëpunej ke kërkush, e unë e ta na herë, të njëta më ka shku të ju një mu që aty në zjesin vetë. Cili kënëri ma mirë? Unë e nuk jam këngëtar heqë. Mare, asë një onë si një këngëtar, po... Po ju së mëjmë thonë, do më thonë nuk jam asë ngarë, asë me amatera në këngëtar. Me që e përmenëm deputetën Ganimet e Musliu, aja është të i pasë dhe probleme shëndetësore tash, po besoj që dakordohesh edhe ti, po bashkarisht me juru shërim të shpejt, e këthem aty ku e ka zhjellë edhe populli, edhe ku i takon me konë. Ganimet e Musliu është një qikë shumë e mirë, shumë e drejtë, shumë reale, shumë kolege e mirë, e ka kaluat problem që e ka pasë. Jëm një keqë ka herë do kolegë për para, si do mos kërë më nëshin me renu një femen, një gru të Kosovës, një qikë. Edhe ma mërmenja dhe qëto problemi e kanë shkaktu qëta budalë të pushtetit. Të më si stigmatizua? Të më si qitë fra gojës për kur gjohesh. Për ndryshe, Ganimet e Musliu në kom respekt jashtë zakonisht ma. Jo veç se nuk jam nëj feminist ku me ditë sa, për punën që e bënë, për korreksin që e ka. Edhe është e vërtet. Unë e kom prirje me i du që ta që janë të vërtet edhe që kalzojnë ato që ka e ndjenë, ato që e kanë prej vetës. Në më thonë, asë nuk e mitojnë, asë nuk janë veç vetë vetja. Është për me admiru për në të aspekt. A ka dhe nej deputet, ose deputet e tjetër, që e gëzën respektin e Beg Berishës, pavarësisht bindjeve politike, se funi ditë si jem tonë njerëz, jem qësaj shoqënie, jem qiti rrethi, pak me u vetë, në mëz vetë i dalim njefë shumë tonë, se Kosova e vogël. A vani vogël jem na. Ka plët deputet që ja kanë morë dorën, dhe më thonë aktrimit. Unë për vete më i më thonë që nuk jam aktor, më thonë nuk hinja nej se për i taj ashtu zdi. Ka njerës që herë jenë aktor, herë jenë vetë vetja, herë, po jenë njerës të mira, dhe me që thatë, mirë po e kanë gjithë formën që është me depërtu, që është me dalu një mesaj, që është me bo vetën pjesë që me votu dikosh i përfatsojnë interesat. E unë jëmë gjendje me kuptu, mirë po për veti, personalisht, unë mëjë mësë mi fitu zjedhet, mëjë mi fitu zjedhet, mëjë më marë nëjë detyrë të rëndësishme, ose jo, mirë po është të rëndësishme mësë më koritë me kërkanë, në aspektin komptarë kështu,
edhe më konë vetë vetë, ja gjithëherë. Dhe më thonë, si në studio, si në parlament, si në otë burra, si në sheher, si në shesh, si gjithë konë. Bik Berisha që njojmë zakonisht? Që ato, së mëjë me bëndu ishë. Bik, kovët funit është të bo debat, jo vishë këtu të na, pa kështu debat global. Puna e tukës, a është tuka e shesht, a është e rëmullakt. Qështë e shesht, Bik Berisha, qështë e konceptën këtë farë? Në fakt, në duhet mu konsultu me këtë deputetin Kuka, edhe me ma dhonë një opcion edhe. Ske pas në e konsultim hale, a? Jo, mirë po një jam i prirën me besu që ashtu që që kemi mësu shkollë, që është e rëmëllak, edhe nuk e kom ljodhë kujtë shumë për... O burë, po tash... Se përshë tash e... Tash e, a diqysh se këto argumentet pro e kondër, ka njerë e shek ka një argument, thët, nëse është e rëmëllak, na që jemë qitu, pëse s'po binat e poshtë. edhe ma herët jenë konë që to dilema. Shamull kërë në shku Amerikanë do vene treta atje, ata që të pytja kanë bo sa ka thone, e këta që rrënojnë këto pëse zbinë atje. Po është graviteti që i manë, që shtë të thojnë graviteti, është një farë që zdi shka. Një farë termi. Po. edhe një tjetër debat që është bajagje interesant, për shamull kë Elon Musk e ka hullë si hipotezë që mund me ndodhë që krejt kjo jeta njerëzore në planetin tonë mundet me konë një shpike kompjuterike. Qka kishë ndodhë me konë që ashtu? Nuk ma mërmene. Mundet me një gjohë, se ta shti përbojnë që so atin me shumë dimensione që to zbulimet e kompjuterike me të vërtet inteligenca artificiale këtu e në bo të frekshme në fakt. Edhe o ditë që kanë me nëzirë që so konkluzionëv, mirë por një me i përjërë më besu që na jem njerës të kryu në pejzoti, ka zët, ka planete, tu ka është në rëmëllak. Big, Berisha, besën në zët. Po. Edhe, a e marë në Ramazanin, Big, kështu me tash të po të bo mërë të ke pyjtje se? Disa herë po, ka që e kom leo në gjysë, se smojshë ka njerës e përshka kështë të vitje të aktivitetet dhe të mëdhaja, edhe unë nuk jam tip si mëj më rajt, më hongër buke, më thonë jam gjenushëm. E na mujna me rajt njën i tjetërin, po... E pa strajt, zotë. E, po, dhe më thonë, besoj... Kryeministri u Mëlejke, dhe thamë. Ja, kryeministri Rajke, vallaj. Se kë nuk besoj, zotë, kryeministri. Ati ka drejtë. Po, kër u thirke e zoni, u nalke. Për shambullon që ato nuk mujnë me bo, që atë rranë. Adi mu nëllë se mësë më besu, po për mi përfitu njerëzit. Mirë po, kryeministit du të mjadhon një dekorat shumë modhe, që për çka? Ka rrit, mi rrajt, besimtart, jo besimtart, patriotat, shpionat, magart, krejt ka mujtë mi shtini një thes, edhe me bo një partit modhe. Do më thonë, tu mi fragmentizutash shumë lloje, shumë grupe ndryshme që ka herë janë edhe në kundërshtim me njëri tjetrin, ka arrit mjau pikryt me okull, mjau lyk kështu krejt mi trollov, edhe mi bë bashk. Tash e shohim maj grup parlamentar aty, kanë shumë se e kanë kuptuar, domethënë e kanë kuptuar 3 vjet ju ka vë me kuptuar që janë të rajtën deputet. A ka pe tyne se e kanë kuptuar? Po janë disa që e kanë... Po mënajt mazhëronësës? Dyqysh rrinë halohë që aty halojnë me dilema. Kjo i bjenë... Si kjo dilema ato ka rëmëllak këta e sheshtë. Po, me qësa. Kjo i bjenë që, dhe më thonë, qaq i zotë është, kam rri me i rajtë ta njerës, e halohës kanë mujtë me morë vetën. A dyqysh se tash kemi zbëlu adi kësi tërë me treja adi, se për para kemi thonë ish hajnë, e tash pothojmë ish i korruptuar. I korruptuar. Edhe tash për këta, për shembull, këta manipulust, si ju këna ma përpara lebe, zëtë dëllë vërgji manipulust ish, tash pothojmë ish kish zëtësi bince. Po shi e si afinitet e shuj po. Zëtë, atë të rranë, si mashtu, si në thë. Deputata përdemi që LGBT një kushtë për fjallime në se. LGBT? Ska është ajo bacë? E di ato. E kom pasë, po si duket është me kohë, mirë po për rrethonat tona, gjarjet tona, nuk është shumë i saktë.
Se e kom provu, është interesant ajo si si shpikje, mirë po e shoh që nuk nuk është i sakt për shembull me data, për personalitete, për rrethona, për nuk shpjegohen drejt. Po është edhe e vërtet tjetër se nuk ka shkencë që mundet më naron fije neve. Këtu një njerë që njëhet në literaturë që o patriot për gjysën e poblit është rallëthor, tashaj nuk mundet ty me ta do, se, ose du dy verzione mi pas. Se na kem dilema për gjithë shka. Më thonë, sikur që kjo toka e shesht ose rumullak, na për gjithë shka i kem dy Jetojmë në konspiracion të në kohën. Konspiracion, jo se o kështu, jo kom full me do, ata më kanë thonë kështu. Po, doja i gjithë njënë. Kem prirje që so. Bek, je tip sportiv të në dim. Merësh me sporte ekstreme. Ushtrën vazhdimisht, nuk ja huqë ushtrimeve, për ku me ditë qka. A kështë mujtë me rejë qak në rrisin? Qak në rrisin? Unë e kom përcjell karrierën e Chuck Norrisit. Chuck Norris është i vërtet, edhe si artist, po edhe si personalitet, është njës i mirë i artëve marciale. Edhe tash ajo është në mosh, edhe nuk më i me dhonë këso përgjegje. Dhe më thonë, më pakon ai njërën patën vetë për Putinin, për ato kësha di që më thonë. Po për Chuck Norrisin, kjo është Amerikanë. A dhe për Putinin se adhe këshu? E këto e kom adhuru Chuck Norrisin, si i ri, në filma, në ato levizjet e bilokon motiv për mua dhe për më shkun stërvitje me mësu karatin. Po, anë qatë përgjigjen për Putinin, se adhe kështu na konvenan se ka full kund. Putinit e kësha rëndesh në dorë, kom pa thonë njëherë. A po? Putin e kësha re. Dhe më thonë dejnë vdekje, kështu e kësha re. Po, që tash na e kemë edhe një personalitet këtu, që vjen prej botës të artit, e që kur kalzohen batutat e Chuck Norrisit lidhen me ta, është Halil Budakova. Po e di. Tash e ki edhe mangat me mosh, me Halilin. Ja, Halilin, kjo e ka lujtë rolin a Zembejt. Po. Unë a Zembejt e në kom i dalë. Edhe nuk i ka një avdit që e kom këshyra atë film, e këshyri regullisht, edhe djallit jalshoj, së është një historie dhemshme, e unë e du edhe Halil Budakovën, si artist. Edhe si çfarë so, shkon me shtim orë me kërkon për vetëm ja, Putinin në burg. Ja, dëgjoma në një tjetër, si smoj. Se për shkak të ke shumë në shoh po si që të gaj sigurt që do se se gjithë sa do të gjithë është në rre. Ah, vucisin që ku ta kesh nxor rrep ta kesh rre. Edhe para mish duhet me pas një far respekt edhe për oponent edhe për kështu, nuk muj më thonë. Nështë apja u mërmenja ju. Jo, në aty e njoftë beken, pe dim që ka mundet me pasu. Po, me futbolin që shi? Me futbolin, une kom lujtë futbol, është një farë loje kolektive shumë interesant edhe një mirë. Mirë, por nuk e kuptoj kështu, nuk e përqjellë, nuk kom emocion për futbol. Po, për shembull, mes pezom Ronaldos edhe Mesit, cilin e kishë zhjith Bek Berisha. Se adi, ka puna e futbolit, jem kolegë, se asun s'marvesh shumë ka futbolit. E kom lujtë, tash mi përqjele e di Mesin edhe Ronaldon, djali jam ka qef ma shumë Mesin duket. Mesin? Po, djali jam, aje përqjele aje din krejt këto, une ala nuk di kur gjo për futbol. Po, ane pas ke mundësi me mësu prej tina. A ka një sportist në venin tonë që ti impresionan edhe të bën përshtypje edhe që ti e pëlqen për angazhimin që e ka në sport, për arritjet, qoftë personale, qoftë kolektive, dhe më thonë qoftë branshme, po edhe nivel në ndërkombëtar që ty të bën me uni mirë edhe me uni krenar që i përket njëtit vend me të. Ka shumë, unë e menoj si popull na, si genetikë, si njerëz, na muj me pas sukses në sporte luftarake, që në individuale. Për shamu në futbolu nuk menoj që kemë pas sukses në, që aty është komunikimin mes 11 njerëzve. E din që sport kolektiv. Nuk na funksionon shumë. Po e kemë Toni Kukën si menager, si organizator, si trener. E kemë Ailinda Kelbendin, e kemë Akil Gjakovën, e kemë këtë kitë grupin e Norën, edhe një distria. Distria Krasnisi. Edhe që ta në kanë bo krenar, do më thonë me medalje, kështu me certifikata, në kanë bo krenar gjithë dhe njëve. Pas taj ki boksere, karatiste, ki edhe futbaler që jënë të zotë,
Dhe më thonë, ku lujnë për tjetër kënd, se neve si duket nuk na jesë këtu. Mirë po, ka sportistë dhe na jemë popull që në sporte luftarake. Kishim mujtë më pas shumë sukses edhe duhet me bo një akademi të arteve marciale të madhe në Kosovë, se tri tonë, dhe më thonë, kanë mbizotru edhe nda japonezve që është burimi i sporte luftarake, si të mas karatese e gjutës, ke mujtë me i mujtë edhe ata, i bjen që na jem qendra e botës për arte marciale. E këtu duhet me investu shumë dhe mujtë më pas sukses gjithë kënë botë. Oshtë mirë investimet me që aty ku ki sukses, jo që aty ku ki qef. Bek, kem të full për sportin. Po në sport, ka nëherë e shojmë, për shamëll, i batë ftesa një lejtare për me lujtë, ose për Kosovën, ose për Shqipnin, si së pra në najnë ati gjuhëm të rrëtharë direkt. Qyshe shesë që të fara, ashtë e dëpta, ashtë e ligë? Ja, është gabim, kja. Është gabim. Sporti, aji është sinonim i lirisë. Te atë sportistin, ato du të vishë me motivu. Aji njëhet ma mirë që atjen që atë klubin ku ja ka nisë. Edhe nuk është detyrimisht taj marë në lujtë për Kosovë. Edhe nuk është detyrimisht edhe kur kush njëve nuk na thëtë, asë nuk na denën për me mojtë gojen, e më shmi thonë njerit, tradhtore, fjallë të këshia se gunga është pejtulli, edhe... Ka t'i jepë shkon. Ka t'i jepë, shpo. Është gabim ashtu, mi ofendu. Atyne, ata ka nevoj për motivim, kur dëna i marë më lujtë për Kosovë, plecohen kushtet këto, ose një taj mirë, se që atëherë ka vullneta edhe që aty ka rezultat. Sporti është, si kur feja, bre, është e mranshme. Ajo rrjedhë pe është përnore. Qyshenin. Nuk është mekanik, nuk është, si kur me kompjuter aty. Duhet me bo një harmoni mirë, edhe me dashte, me lavdue, me përcile, kur ti mushet menja vetë ati, marë më lujtë për Kosovë, që atëherë japë maksimumin. A kështu me pruvi që për shkakun që ai friksohet që është pallin tradhtor, s'ka sukses. Për shta besoj s'po kemi sukses në aspekt. Bek, pa dyshim ngan muzikë ti. Po. Cili është zhonri që ti e ngan më shumë ti, pëlqen më shumë ti? Unë i njigoj gjitha zhonrët, më shumë ti dëgjoj rap. Rap? Po, edhe dëgjoj muzikën folklorike shqiptare. Sidomos ato të vjetër, si Dërvish Shoqen e Bajrosh Dodën e Rifat Berishën e... Me skrinë e treve, kone e kështë zidh me dalu pak si të pëlqen ma shumë? Së mujë mi do, asë njonën. Asë njonën, tret një. Ja, ishë mdo këtë dyqyrë që jam i farë fanatiku i kësoj. Për gjithë këta, kom respekt sepse e përjetoj atë mesajin që e kalujnë për meskongë. Edhe respektin edhe hakun që avdhunë dëshmurve dhe situatave, rrëthonave të ndryshme e të zëshme që i kemë pasë në Kosovë. Edhe besoj që jenë njëjtë, dhe më thonë e kanë bojt një farë niveli edhe të patriotizmit edhe dashurisë për atë dheon këta njerës. E përmene... Po dhe plëtjerë. E përmene rapin. Po. Mes Unikatilit edhe Noizit, kone kështë... Unikatilin. Unikatilin. Pse? A kone e arsujet veçan? Unikatilin e kom temin, është i palon vështë aty. A, dhe më thoi, lokalist. I një familjarisht, krejt e në gjotë babën e vlaun e tonin. A, dhe për të qesë pra pak ma larkë, për të qesë ka muzika popullore. Okay. Me Silir Shasirit edhe Shkurt e Fejzës. Kush kënën ma mirë? Mos mi doj, dytë. Nuk do mi do. Po kalujnë pak ka politika, din se jenë kodë do në gjarë dhe zhvillime dhe që ka ndodhë kove të fundit edhe që ti ke pas koment për se cilin e jenë konë interesante. Qatë të në tema të në thotin ndaj Kryeministrit Albin Kurti, qysh e ke pati, qysh e she? Qilin koment të jetë për... Une, jam, dhe me thonë, në gjarje për krejt këtu që ka ndodhin, për në përgjegje tonë e du me janisë kështu. Fushatën e kalume, vjen një djali Prishtinës, a di që ta që i përmerën me interneta, me që pe kuptuin që të farloj PR-in e qëto. Rjetet sociale. Po, rjetet sociale, tha, na du të tha me bo një punë, dhe unë një gëjsh asa i folke me kompetencë, qa me bo, tha, duhet me pagu nga një serbë, tha, e aj serbi, du të mjanis, me të shaty, me thonë, ti ke bo kështu, ke bo, do më thonë,
krime të mëdhaja, i ke myt serb shume. Tha tani janë nisin serb më të shaty, tani si kunder përgjigje, janë nisin më të përkra shqiptar tani kunder i serbë. Edhe shka tani, më shku në bërga shka jo, tha, po tani ti i merë votat, se dhe me kësi si hero për shqiptarë. Apo i bjen që kjo? Kjo i bjen që une nuk i thash, ja, ne i s'doj më hinja ashtu, se s'ban, më thonë, nuk ma bon karakteri ashtu. Po e di si kanë bon, disa njerëz, i bojnë që to vërdalavera. E tash të rasti me kryeministrin. Shefi AKI-s raporton rregullisht te kryeministri. Inteligjenca jonë, këtë këto kërcënimet me Facebook, me rrjetet sociale, ato merren serioze aty. A di si kur rasti që e pat kërcënu Abdullah Hotin njoni, kishë kom të mytë. Po. Ai ton na e dim si s'kish bon kur gjoj. Po, shkon gjykatë dhe vepër penale dhe aja t'y kaj, këta një aku ku për mu. Falma e këmga buë. Këta e zakonisht që ta që i kërcënohen, këta me defekte, me komplekse, me janë njerës që rrinë mshelën edhe menojnë që nuk e dinat impaktin, ku vret, aj kërcënimi që e bën aja t'y në rjetës, aj ta një dijet, këj dy edin. Inteligjenca këtu i merë shumë seriosisht. E sidomos kur bëhet fjalë për njerëz që udhëheqin me institucionet lartë. Pozitat udhëheqëse, kryeministri, president. Ato, edhe unë i di ato informacione. Edhe kom informacione për plet lloj kësi lloj kërcënimeve që bën. Mirë po, ai titullari, tash kryeministri në këtë rast nuk duhet mi keq përdor këto, më dalë më thonë që unë jam i kërcënuar për mi mobilizu do njerëz tash kundër Serbisë çështë. Me, që kjo populizmi, që kjo mi shfrytzu do elemente për populizm edhe me morë nëjë përkrahje. Që, dhe më thonë, nuk ka rrezik mi bo ku gjo kryeministri, kjo ku një ranë. Dhe më thonë, kur së kërqajin skenimi që shë ka paramenduaj... Unë e di sakte ku shë ka shkruë, njeri dihet e krejt, mirë për nuk duhet... Nuk kam autoritet, nuk bën mi... A është arrestu e njëri për këtë punë a ju? As me arrestu, as kur gjokë. Në dhënë kjo akun krejt një farloj që shtu. Është keq përdorim e një informacioni klasifikum. Kjo Albini për populizm, kjo nuk ka respekt as për informacionit e klasifikume. Kjo në gjendje gjithë shka, shtu më ka dhu, si kur e rosti, kur e boni fotografin me një dronë. E që i kom thonë që është gabim, se s'bën mi kalzu kapacitetet u shtaroke. Në më thonë, ani që i e kryeministër. Orma ma e fort e Kosovës na i herë, nuk është droni, as ushtria, as kur gjo, është befasia. Na kapacitetet, potencialin tonë, nuk duhet me kalzu. Nuk e kalzon kur kush në botë. E kalzon vish na i kryeministër populist, mashtrus, rans, që është kjo. Apo i bjen që kjo që ajo fotografi, o ko shkelje e sigurisë kombëtare, e ka cenu. Po tashti, tashti kjo standard i ri. Tashti, prej që i kom po në fakt që ata të këcy para përmendores aty në bërë. Unë e ma nuk më befason kur gjojqë. Do më thonë edhe nuk muj seriosisht më folë për asë një temë, po shije qëfar një veli jenë. A mo jenë paralajmru edhe përmendurë e tjera që kanë me vo? A shëqërë, letë marojnë sa të dojnë, ta shmo nuk befasojnë. Qa ta mërë menja ty para 10 vjetë? Atë kishku menja që marën njeri 7 ore në bërdve. Nuk, është kisha besu, nuk, po ta shmo, edhe pe që i kom po që ta rancat e vjetër të këcyja, ajo konë shëmti. Në thonë, tash mo nuk më befason kur gjojqë. Lirisht të që, bëj qka dush, që tu, unë nuk vishë të thonë bravo të kumë si që të duhet. Ja, mo nuk befason. Ska befasimo. Ja. Ministrit Macedonci, në Komision Parlamentar në Sëzgabaja, po, i ke thonë, pas ka me tru një grimcu që kejnë në trup tonin. Nuk se kom thonë së pas ka jetë, po kom mendu që e ki, a i nashtë e ka, unë e besoj që e ka, por unë e kur i thomë kështu njerit, edhe kur e di që një njerë në vetë vetën e ti, e ka që atë pjesë të lavdeshme, edhe ajo nuk e ka gjithë kush, ka njerës blët që
jetën ja kanë përkushtu si ti kompleksit e mungesave që s'ka mujt një kohë caktume me dhonë qatë kontribut, edhe tashti jetën e ka orientu kunder, kunder që aty një vlerat, vish për shkakun që nuk okon, i ka pos vjet, i ka pos të nësan, po s'ka mujt, se o friksu. E tashti une njërin që e ka kalu qatë pjesë, une i kom standardin, pritjet i kom shumë mdoja për ata njerës. Për shembull, ai ku do qoftë të punu, si ke ministër, si ke deputet, si ke të punu në pastrim, në komunë, ku do qoftë ai, une e du, e respektoj edhe pres, si qaj njërë që e ka pas qatë guxim, edhe e ka morë qatë vendim, me dole me luftu për lirinë e venit, te qaj njërë ka diçka të mrenshme, të mirë, edhe të pasur, edhe të bukur, edhe që duhet me respektu. Edhe prej ministrit, edhe kuj do qoftë që jo koni që asaj vije që ati brumi, nuk ju lejohet për me bo gabime. Për shamull të ministrin, në këtë rast, ai nuk duhet mjë nështru një personi aty që e kanë që ju e apur dhe me telefon. Për shamull nuk e pres prej një njëri të qekes. Nuk ka, ai nuk duhet mjë nështru. Ai njerë duhet më konë kërën grec. Ai nuk duhet më pranu autoritete të lifore. Ai s'duhet më respektu dikon që s'ka vlera që aso. Nuk duhet më nështru. E unë e qëtu e më këm gullë. Ashtë që ky zhgënjimi jëtë total të Macedonësi? Nuk po thëmë total, se nuk e dija. Ai mundet njerë, mundet edhe mu habit nëherë, mundet edhe më pas kesh kuptim edhe me vetë vetën, mundet nëherë, po une me mesajin tem, ja qesë nërmen, që ti je diçka tjetër, ti nuk bën mundën shtru, zbën, ai nuk bën mundën shtru. Pa këthej pak në hajgare, me bëmë të lypë, dhe ju në Mihail i Ferë, cilo përgjizje. I kësha dollë. Një personalitet tjetër me cilin ti ki relata, ki mardhënje punët vazhdushme se raportën të jo, është drejtori AKI-s Petri Tajeti. Apo e krynë punën si duhet Petri Tajeti? Po, absolutisht. Ajo tash një sektor tjetër është pak ma indishëm, në regullë është lojtë dëshmorit, është djali mirë, është profesionisti mirë, e di edhe karrierën krej që shkam rejë mirë është. Cka bëhët më nalë shumë për i dore Amerika, Bek? Unë e kom një farbesimi në popullin tonë. Jo në gjithë edhe në këto që ka shihet edhe përfaqësimi që shoh edhe ka o shumica o ka o pakica, mirë po e di që kjo vend, që kjo popull ka shpirt, edhe që kjo më bën matë fort edhe nuk më lenë më zhgënyu, i kom ponë situatat ndryshme, kur që kjo popull ka dit më qitë njerëz me të vërtet sakrificë, shqiptar të aman qashtu që shduhet. Edhe une këtë kohën rrijë qetë, se ani pse do këtë kaj herë që e murë patur Mahala, Jugoslavia, fëqizohen dhe që si Kastraveca, e di që një farë shpirët e ka që këj popull, edhe do gardian që ti veni janë, ata mujnë më konë të bo punë të zakonshme të ndryshme, po ata janë vigilant edhe e këqyrin situatën kur tësht nevoja janë për venin që ashtu që shduhet. Pavarësisht kësaj, në alëshej Amerika s'ka në gjithë? Niko, një popull duhet më pas miqë, është normale, po duhet më aspari më besu në vetë vetën. Kur të besësh vetë vetën, din edhe mi majtë miqë. Nuk përdu më thonë të ashtu në hadreshi, se na apet duhet me që ata që ka kem kush din e kush dën me bo për veni, na duhet me bo ato, mirë po mish duhet mi majtë, pa mish nuk je kur kushi. Apo di mi majtë? Qëllimi i Serbisë është me nalon neve që ashtu, pa mish qësh jemi konë historikisht. Na që tash kemi më ri, mi bo dë mish. Apo di mi majtë, Bek, se a diqysh ka njerë krijohet për shtypje se bashkëtot që e ki, mas miku, e që t'ka qëndru në kurnat matë vështira, mas afërmi, su kur, të thëtë një fjallë urët pëpëllore, pja këthe shkelmat. Êshtë gabimi maj malë që mundet me bo një popull.
ndaj që ati që tu ka gjinë në situatën më të fështirë. Qëre, situata më e fështirë për neve ku në lufta. Kem pas me dhjetra e mira viktima, ndërta edhe fëmi. Edhe s'kom qef me përmen numërin, s'o është i malë. Tashti, kur të foli une për luftën, unë i kom për jetimet e mija. Dikush tjetër për luftë është një farë procesi që ka kalu që të shpejt. Se ka ndjenjen. E qaj që më ka një mu që atëherë që s'mu isha me që u kryt pe i toke, në front, kuptohet, e që e kem ditë që është si kur zoti, si angjull, të nanajt gati e të i bombardu co që të serbe, une e di si vlerë shumë të madhe. Une e kuptoj atë ndim, une e di që ka është ajo miqasi. Une e kuptoj mirë, ka plët njerëz Kosovë që e din sakt që ka është ajo. Ka njerëz edhe që nuk e din, nuk e kuptojnë. Menojnë që bëqë Amerika o hajtë që është të komunijë sfigime ndryshme. Sidomos për i qytyni që në pushtet tash. Me shpizori. Po këta nuk i kanë përjetimet që ato që i kemë pas nato. Unë e di shfarë situate i shkonë si kur të mos e këshim pas tash atë ndim. Natos, natë ko. O shkonë njera e parë, kur nato o hinë veprime praktikisht me pështu një popull për gjenocidi. E kemë përjetu në ashtu. E dim plët, ka plët që se din, ka plët që zdojnë me din. Ka plët që nështë ta kanë menu që ndryshë o do është mundësit në situata, po fatë këtësisht për ta, e fatë mirësisht për ata që kanë atë dhe dashuri, o bon që shtu që shobo. E mishë duhet mirujt, e duhet mi audit, edhe unë personalisht, jam i gashëm për që ata mishë. Jam i gashëm më luftu edhe më vdek, për me këthy që atë njerë që nga kanë bëha ta njerë. Me plët njerë, se bisedojmë, shpesh herë edhe ekziston Kosovë, ka edhe njerë që minujnë qështu. Bik, a dhe në mja morë istogun LDK-s? Istogun nuk është i LDK-s, mas pari. Istogu... Po dhiqet pe LDK-s? Po dhiqet, fatë kësështë për një kuat gjatë edhe dhiqet kesh. Edhe kësaj radhe, besoj që vedia kam rri edhe një stogë, edhe gabime që i kem pas në mos kuptim edhe mes partive na që jem në opozit, tash kuptohem, e kem një kandidat jashtë zakonshëm, një biznismen shumë mirë, një djallë dëshmori, një familje e shpianikav, që o familja Blokaj, e këtë rast Uk Blokaj, që o kandidati jonë, besoj që kesh pas mja po hajë një stogu. A ka me obo Uka kryetar? Kështu... Uk Bloka është kryetar, pej që atë ditë që është të minu për kryetar. Edhe për fund, Bek, po, për me kalu për i këti seriozitetit edhe me përfundu këtë podcast të po të bo, ti din shumë batuta. Apo na e tragën një ma përqef, ose një ma interesant diskasit kujtuat. U mënova, po nuk më le ko, e nuk di tash vish në mprinqë një një sahat. Na e herë tjetër, apo në milion? Ma e një jetë e Glauko. Unë e ma e mirë një që nërë. Vare tash që shishoj njerëzit, po besoj që së... Biles ka, së du të mu folë në konkurencën me të. Për batuta. A, për batuta po i ka Glauku do. I ka do të lëdhë, thashe, so. O, a, më nuat. Bek, falemderit shumë për kohën edhe për pjesëmarrjen podcastin të po të bo. Falemderit edhe për juve. Miq të dashur të gazetës DM-s, ky është podcasti për sonte. Deri të mërkurën e radhës me mysafirin tjetër, ju përshëndes. Tu po, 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 tu